salve. Por sota ir, për shumë se kur një jetën e ti, shpirti kura jo shon. Sota ir, më shumë se kur një jetën e ti, kushtrimi shpirti ton. Sota ir, më shumë se kur një jetën e ti. Të pavdekshmi, heroftinisht të pluralismit, me një frun kura jo shon. Shqipria ti të do, o zem, o hero, Shqipria ti të do, o zem, o hero, Shqipria ti të do, o zem, o hero, Shqipria ti të do. Merim në shëmtur, dhe kdekenit sigur, Kanë kaluar afro 18 vite nga mbrëmja e 12 shtatorit 1998 dhe vrasja e deputetit demokrat Azem Hajdari mbanente mbi shpinë motivacionin zyrtar të vendosur nga gjykata e Tiranës më datë 29 prill 2002. Trupi gjykues në vendimin përfundimtar deklaroi se nga tërësia e provave dhe rrethanave të ngjarjes del se krimi u realizua për motive të dobta takmarrjes, por prokuroria e kualifikoi vrasjen sipas nenit 79 fraksion C, duke e lidhur me faktin e denoncimit që i ka bërë Azem Hajdari Fatmir Haklajt si vrasës në një mbledhje të parlamentit. Neni 79C, ku mbështet akuza e prokurorisë, përcakton se vrasja me dashje e kryer ndaj deputetit gjatë detyrës ose për shkak të saj, kur cilësitë e viktimës janë të dukshme ose të njohura. Mbi bazën e këtij fakti, prokuroria i ka përcaktuar motivet e vrasjes së deputetit Hajdari për shkak të kësaj cilësie si motive të qarta politike. Pavarësisht pretendimeve të prokurorisë se vrasja ka motive politike, gjykata në vendimin e saj u shpreh. Provat e marra në gjykim, rrethanat e zhvillimit të ngjarjeve deri në momentin e realizimit të vrasjes së deputetit Azem Hajdari vërtetojnë se vrasja është kryer për motive të dobta. Por a ka mundësi për rihapjen e çështjes? Jo vetëm për shkak të krijimit të rrethanave krejtësisht të reja, por edhe për faktin e pakundërshtueshëm se katër nga dëshmitarët kyç të këtij procesi nuk kanë dëshmuar kurrë para gjykatës. Çështja mund të rinisë nga e para. Dëshmia e tyre është prova e re që do lejonte prokurorin të rinisë hetimet dhe njëkohësisht të vërteton të plotësisht të vërtetën. Në pjesën e kaluar, emisioni Xhungël publikoi argumente pse dëshmia e ish-kryeministrit Sali Berisha dhe ish-truprojes së Azem Hajdarit Zenel Neza, dhënë para gjykatës, mund të nxjerrin në dritë të diellit të vërtetën e mbrëmjes me shi të 12 shtatorit 1998. Të dy këta dëshmitar, mjaft të rëndësishëm që nuk kanë folur asnjëherë para gjykatës, mund të ndryshojnë vendimin e parë të gjykatës së Tiranës për vrasjen e shekullit. Pas Sali Berishës dhe Zenel Nezës, dëshmitari numër 3, që duhet të dëshmojë në procesin Hajdari, është ish-truproja i presidentit Berisha, Izet Haxhia, një figurë kontroverse, i identifikuar si njeriu hije pas Berishës gjatë kohës që ai ishte president i vendit, dhe si një nga njerëzit kryesor që drejtuan sulmin me armë dhe më pas marrjen e institucioneve më të rëndësishme të vendit më 14 shtator 1998. Izet Haxhia është i dënuar me vendim të formës së prerë me 25 vjet burgim, me akuzën për vrasjen e bashkëpunim të Azem Hajdarit. Izet Haxhia ka lindur në Tropoj më 9 korrik 1966.
Emri i tij do të bëhej i njohur në vitin 1992, kur do të fillonte punë në grupin e shoqërimit të presidentit Berisha. Haxhia e ka njohur nga afër Azem Ajdarin, madje më shumë se një herë ka ndihmuar atë të shpëtojë atentatet e paraprambërës së vitit 1997. Asnjëherë Haxhia dhe dy vëllezrit e tij të dënuar për çështjen Ajdari, Ismet dhe Ismedin Haxhia, nuk e kanë pranuar se kanë marrë pjesë në vrasjen e deputetit të PD-s. Madje as që kanë ndihmuar vrasësit për ta bërë një gjë të tillë. Izet Haxhia u pa mes mira njerëzve që bën homazhe mbi arkivolin e Azem Ajdarit, para ditën e 14 shtatorit 1998. Në vendimin e gjykatës së Tiranës, Izet Haxhia akuzohet si njeriu që ndihmoi Fatmir Haklen dhe njerëzit e tij t'i afroheshin selisë së Partisë Demokratike, dhe njëkohësisht si njeriu që nxori nga selia blu deputetin Ajdari. Një ndër provat kryesore ku u bazua gjykata në vendimin e saj për Izet Haxhin ishte dëshmia e shoferit komisariatit të Bajram Curit, Agim Loku. Loku ka treguar momentin e takimit midis Mul Osmanit, Haklet dhe Haxhis. Në arsyetimin e gjykatës së Tiranës, në momentin që është dhënë dënimi përfundimtar, thuhet se midis të pandehurve dhe pjesëmarrësve të tjerë në krim, që tashmë jetojnë më, nuk ka pasur një plan të detajuar me shkrim ose me gojë bashkëpunimi, ku të përcaktojë roli secilit në realizimin e qëllimit final, dijenia dhe parashikimi pasojave të tjera të mundshme kriminale. Arsyetimi vazhdon se Izet Haxhia nuk mund dhe as duhet të përgjigjet për akseset e ekzekutorit. Izeti, duke mos qenë lidhur me një platformë të përcaktuar dhe duke mos qenë ekzekutor, u përgjigj vetëm për krimin e vrasjes me paramendim të Azem Ajdarit. Ai ka kontribuar në mënyra të ndryshme para realizimit të vrasjes. Së pari nuk kanë ditur se gjatë ekzekutimit Azem Ajdari do të ishte i shoqëruar nga 1-2 nga askush apo nga 10 persona të tjerë. Dhe së dyti si element të anës subjektive të figurës së krimit, të dëshironin dhe të lejonin vrasjen e tyre, thuhet në vendimin e gjykatës. Izet Haxhia ishte para ditën e 14 shtatorit 1998 në funeralin e Azem Ajdarit dhe Besim Çerës, para syve të liderit opozitës Ali Berisha. Ai do të luante rol kryesor në ngjarjet që do të ndodhnin disa orë më vonë, ku do të binin njëra pas tjetrës të gjitha institucionet kryesore të shtetit, nga kryeministria, parlamenti, televizioni shtetërore të tjerë. Për herë të fundit Izet Haxhia është parë para godinës së Partisë Demokratike në momentin kur u urdhërua nga lideri i kësaj force politike që dy tanket e marra nga militantët e PD-s t'i ktheheshin sërish Gardës Republikës. Pas vendimit të gjykatës, ai u shpall në kërkim ndërkombëtar nga Interpoli. Pas ardhjes në pushtet të Partisë Demokratike në Korrik 2005, Interpol Tirana ripreskoi dosjen e kërkimit për Izet Haxhin. Gati një vit më vonë, më 3 qershor 2006, 45-vjeçari nga Tropoja, që ishte larguar nga Shqipëria për të fshehur në Turqi, u arrestua në ishullin e Kushadasit. Ekstradimi i tij u duk si një shenjë mirë për hetimin e çështjes Ajdari. Në fillim janarin e vitit 2008, gjykata turke refuzoi kërkesën e Haxhis për azil politik, kur pritej që ai të riadhvesoi dhe të vijë në dispozicion të drejtësisë shqiptare. Më 11 tetor 2010, gjykata turke vendosi lirimin e tij nga burgu dhe njëkohësisht lejoi qëndrimin e tij në shtetin turk. Njoftim. Komisioni i organizimit të ceremonisë së varrimit të Zotit Azem Ajdari fton të gjithë shqiptarët të nderojnë Zotin Azem Ajdari në homazhet që do të zhvillohen në nderim të tij. Ditën e diel më 13 shtator 1998 nga ora 16 deri në orën 18 dhe ditën e hënë më 14 shtator 1998 nga ora 9 deri në orën 10. Një fëmijë vogël, gjatë këtij dyshuje, me Azem Ajdarin, çdo ditë kam ishte në një shkëndijë të vogël. Ai ishte si një vulkan i sishëm. Normalisht me sensibilitetin dhe njësime të nëjë. Në që se si shqipë janë diskutimit në një valë me te, përfëllon në fundë në një valë që
e arsyshme është deri u çdo gjë në fund të fundit. Dëshmitari numër 4, që ka një rëndësi të veçantë për çështjen Ajdari, është Jaho Mulosmani, i vetmi i dënuar me burg të përjetshëm për brasjen e shekullit. Edhe pse ishte në bankën e të akuzuarve gjatë procesit gjyqësor, Mulosmani nuk pranoi asnjëherë të dëshmonte, duke kushtëzuar dëshminë e tij me dëshminë e liderit të PD-s Sali Berisha. Mulosmani deklaroi në sallën e gjyqit se nëse Berisha nuk do dëshmonte para gjykatës për vrasjen e Azem Hajdarit, as ai nuk do ta bënte një gjë të tillë. Mulosmani ka qenë i planishëm në vrasjen e Azem Hajdarit dhe truprojës së tij Besim Çera. Ai ishte i pari që u akuzua nga shefi opozitës Sali Berisha si ekzekutori i deputetit demokrat. Nëpërmjet akuzës ndaj Mulosmanit, njëkohësisht shefi policisë së rendit në komisariatin e Bajramcurit, Berisha bëri lidhjen se pas vrasësve të Hajdarit, qëndronte kryeministri Fatos Nano dhe qeveria e tij. Për asnjë moment Berisha nuk e hoqi dyshimin se Nano ishte urdhëruesi direkt i këtij krimi. Pas deklaratave publike të Berishës, vetëm disa orë pas krimit, militantët e PD-s dhe qytetarët e irrituar nga vrasja e Azem Hajdarit kërkonin kokën e Fatos Nanos dhe rrëzimin e qeverisë së tij. Dorëheqja e Nanos u vu si një kusht i panegocueshëm. Madje Berisha kërkoi në mënyrë ultimative që kjo dorëheqje të ndodhte para se të prehej në banesën e fundit trupi i deputetit Hajdari. Pas një fjalimi të mbajtur nga Berisha para ditën e 13 shtatorit 1998, militantët e PD-s u nisën nga Selia Blu drejt Ministrisë së Brendshme dhe Kryeministrisë, duke sulmuar dhe djegur gjithçka që u doli para. Njerëz të armatosur me Kalashnikov mes protestuesve të irrituar sulmuan trupat e gardës që mbronin kryeministrin. Kryeministri Nano dhe ministrat e tij braktisën në panikë si për godinën e qeverisë, duke lënë mëshirë të fatit dhe të një grushti gardianësh që më shumë qëllonin në ajër për të mbrojtur veten sesa për të mbrojtur institucionin. Emrat atyre që u plagosën ndërsa protestonin para kryeministrisë.
Si që të aktu, goditit e para erdhën nga snajper, snajperet e vendosur në godin në kryeministrisë, dhe si pasoj, janë dy të dhekur fajnë të pikuar spitalin në shtarash, si dhe një i dhekur tjetër në spitalin civil. I dhe shku në firë, që përpjekur të bëhet për sëri teror, me njësit e posashtë të policisë, dhe shqiluar godina e partijës demokratike. Mund të them se dje për i kriteta qantin telefon. Ajo që tha Zoti Gjensë, duke më... Dhe ju sigurë, u detyrova të qoj njërës të këministrija brëndshme. Pasitymi makinave të djegura të qeverisë dhe policisë mbuloj qiellin e Tiranës, lideri opozitës u bëri thirrje për krahasve të tij për qetësi dhe vetëpërmbajtje. Por ai nuk harroi të përsërisë ultimatumin se kryeministri Nano kishte vetëm 24 orë kohë për të dhënë dorëheqjen. Berisha e fajsoi Nanon, jo vetëm për urdhërimin e vrasjes së Ajdarit, por edhe për mbrojtjen dhe më pas për gëzimin që u kishte bërë ai vrasësve të deputetit demokrat. Ajo që ndodhi një ditë më vonë, në 14 shtator, dëshmoi se sa e rëndë ishte situata. Të kontributit të rinjës shqiptare simbolit në autentik të nacionalismë shqiptar dje si që kemi në të gjithë të njoftur të gjithë të që kemi të titur unë në funeral tjeta vendin e duhur për të pranuar ngushëllime e të gjithë shqiptarëve pavarësisht nga opinionet e tyre politike për të dhënë atyre thirrje që të jemi të bashkuar në këtë ditëzie dhe për atë thirrje që ditë e djeshme të ishte një ditë paqe, një ditë qetësie, një ditë nderimi të të vdekur dhe ta. Të kontraktuar vetëm e vetëm që të shpërthenin revoltën. Unë duhet të deklaroj këtu se skenari i djeshë ka patur si qëllim shkatrim në Tiranës dhe është në meritën e madhe të partisë demokratike që ja doli të mbrohen institucionet dhe një situatë të e të vështirë. Se lidhim me fuqin e soqën fashistë të periklitetës, ku kërcënon me idani për arrestim. Ajo që ndodhi një ditë më vonë, në 14 shtator, dëshmoj se sa e rëndë ishte situata. Brenda pak minutash ran njëri pas tjetrit të gjitha institucionet kryesore të vendit, përveç Ministrisë së Brendshme. Policia ja dorëzoi objektet kryesore dhe kontrollin e Tiranës, militantëve të dëshpëruar dhe personave të armatosur që ndodheshin brenda rrallëve të turmës. Pavarësisht faktit se u qellua me armë zjarri nga persona që ndodheshin brenda turmës drejt godinës së qeverisë, opozita fajsoi policinë se kishte përgatitur një skenar puçi për marrjen e institucioneve. Madje policia u akuzua se kishte vendosur snajper nga tarracat e kryeministrisë për të qelluar militantët e PD-s. Akuza këto që nuk u provuan kurrë nga prokuroria, edhe pse pamjet filmike dëshmonin qartë se u qelluan nga turma drejt godinës qeveritare. Procesi gjyqësor për të zbardhur ngjarjet e 13 dhe 14 shtatorit 1998, edhe pse zgjati për vite me radhë, dështoi pamundur të dënoi persona përgjegjës. Por ajo që ndodhi në mbrëmjen me shi të 12 shtatorit 1998, vazhdon të mbetet një pikë pyetje mbi drejtësinë dhe klasën politike shqiptare, që në ceremoninë përkujtimore të 12 shtatorit të ardhshëm, të mos bëhet sërish i njëjti premtim i pambajtur. Agjencitë ligjit zbatuese duhet të nxjerrin nga sirtari dosjen e shekullit. Pasi ta kenë shpluhur, u mbetet të fillojnë edhe një herë nga e para zbulimin e të vërtetës të një krimi që i kushtoi jetën heroit të demokracisë Azem Hajdari dhe postin e kryeministrit, liderit historik të Sërmajtës, Fatos Nano.